Nuk është e thjeshtë të jesh një lider, apo jo? Janë mbushur rrjetet sociale natë dhe ditë duke folur për politikë, duke folur për ndryshim. Dhe teksa jam këtu që në një lëndin të bukur i qetë, po mendoja. Nuk është e thjeshtë të jesh një lider, padyshim. Por do t'i them, për mendimin tim, askush nuk vendos asgjë. Nuk mund të vendos asgjë. Mund të ndryshosh diçka ose disa gjëra të vogla, por sa më shumë ecet përpara dhe aq më e vështirë është që ti të ndryshosh diçka, sepse përveç turisnive që ke rreth, por ti je i detyruar që t'ju përmbahesh disa rregullave të diktuara nga dikush tjetër. Jo të diktuara nga ti. Ti nuk vendos dot asgjë, sepse vjen një moment që do ta psosh. Pra ti nëse nuk i përmbahesh atyre rregullave, një ditë apo një tjetër, do ta psosh. Dhe më vjen keq ndonjëherë sepse ka disa që mundohen me mishë dhe me shpirt. Disa e bëjnë për dashuri të vetvetes, sepse është një dashuri e vetvetes që është një politikan. Sepse duke qenë politikan, ai mendon që politika i jep jo vetëm pushtet, jo vetëm njohje, pra që ta njohin të gjithë, por i jep edhe atë dashurinë që ka bërë diçka për dikë. Por unë mendoj që janë të rrallë ata që vërtet bëjnë diçka dhe që vënë në diskutim jetën e tyre për të bërë diçka për popullin. Lincoln thoshte diçka të rëndësishme. Nëse do të shikosh fytyrën e një njeriu, vure atë, jepi pushtet dhe do të shikosh se çfarë fytyre ka. Pra njeriu pa pushtet mund të jetë kushdo, sepse nuk bezdis askënd, nuk mund t'i jap dot urdhra, nuk merr dot urdhra. Merr, okay? Por më falni. Por ato urdhrat që marrin dhe japin nuk vendosin asgjë. Nuk vendosin sepse ai nuk është një njeri me influencë, pra nuk ka të drejtën e firmës. Dhe nga momenti që dikush i jep pushtet atij njeriu, nga ai moment ti do ta shikosh se çfarë njeriu është. Pra njeriu duket kur ka pushtet, kur është një njeri që jep punë dikujt, kur është një drejtor, kur është një ministër, kur është një deputet, kur është një profesor, një avokat, një inxhinier, apo çfarë të doni ju. Pra aty shikon fytyrën e vërtet të një njeriu. Shiko, pse e them këtë? Sepse është tepër e vështirë që të gjesh një njeri, sidomos në vendet e pazhvilluara, që ai të hidhet i pari për të bërë një punë pa dhënë urdhra. Më thoni ju, më gjeni një njeri, pra një ministër, ose një njeri me influencë, me pushtet, që ai t'jetë i pari që të punoj, ma gjeni. Unë njoh vetëm një, presidentin e Uruguayt, Mojica. Është i vetmi që edhe paratë e tij, përveç se bëri që të rritet mirëqenia pothuaj e 37% e njerëzve të varfër, por gjë që s'kishte ndodhur kurrë në asnjë vend të botës, por ai shpeshherë u jepte paratë e tija, u jepte të varfërve. Dhe dikush nga ju do thotë, po mirë, gjithse kush ka mënyrën e tij. Jo. E them këtë sepse të gjithë flasin për politikë. Politika është një detyrë dhe detyra është për popullin. Jo ti të detyrosh popullin, absolutisht jo. Por populli të detyroj ty sepse ti i detyrohesh popullit që je aty në atë pozicion. Pra pozicioni një politikani,
Përveç se unë nuk do ta quaja politik, pikërisht pra ata që gjenden aty e quajnë politik sepse ata dëshirojnë atë pozicion, dëshirojnë që të jenë politikan, dëshirojnë që të vendosin, që të jenë ata që të gjykojnë njerëzit, pa e kuptuar që ata qëndrojnë aty në atë pozicion sepse populli i pagon, taksat e popullit. Vetë populli e ka votuar. Pra, ai nuk është ligji, jo. Ligji nuk është politikani, por ligji është populli. Nëse populli ngrihet, vendos çdo gjë. Por populli në përgjithësi gënjehet me pak, gënjehet me hiç, jo me pak. Sepse shumë nga popujt është historia na e tregon që mjafton një gjë vogël dhe populli hesht. Qoftë me forcë, por qoftë edhe me një dhurat të vogël. Pra, problemi kryesor është që populli duhet të kuptojë që nuk është politikani pushteti, por është vetë populli. Politikani e përsëris nëse e quan veten politikan, është mirë që ai mos të ekzistojë, mos jetë fare aty. E përsëris edhe një herë, nuk është politika. Dgjoj, para disa vitesh dikush më telefonoi dhe më tha që kemi një detyrë për ty. Detyri thash jo nuk. Po jo, hajde do takohemi. Dakor, u takuam edhe po hanim drekën. Dhe më thot, i thash çfarë, si është puna? Apo ja duam që ti të përfaqësosh Vlorën dhe të jesh e sigurt që do ta marrësh, por të jesh pak a shumë. Po çfarë duhet bëj unë tash, meqense ju më mbështesni? Pak a shumë thot atë që bëjmë ne. Ham këtë darkën thash dhe falenderoj për darkën sinqerisht tash dhe e lëm me kaq. Po pse tha se dua ta di, edhe insistoj. Sepse unë që ditën tjetër thash, ose do bëj si shtem unë, dhe në qoftë se bëj si shtem unë, ju do miqni qafe, ose në qoftë se nuk bëj si shtem unë, populli ose njerëzit, duke filluar që nga familjarët e mi, do më urrejnë. Sepse nuk jam më unë, do të ndryshoj nga i moment. Unë ndryshoj karakterin, do ndryshoj punën, do ndryshoj urdhrat, sepse do jap urdhra, nëse ju bëni me urdhra, edhe unë do jap urdhra. Jam i detyruar. Pra ka dy rrugë. Nëse je atje brenda dhe ti e quan veten politikan, ose të bësh si ata, pra si të gjithë ata, ose të bësh të kundërtën dhe të japësh atë pushtet të ja falësh popullit. Por ti në qoftë se ja bën këtë dhe ja fal popullit, vetë ata që të mbështesin aty do të vrasin. Ashtu siç kanë bërë me të gjithë. Pra, ndaj dhe unë nuk kam për të bërë kurrë politikan. Sepse nuk dua që të jem politikan. Së pari dhe së dyti nuk mund që të vendosësh sot me një grup njerëzish, sepse bën pjesë, duke bërë pjesë në një grup njerëzish, që secili prej tyre ka para pa fund, makina të bukura, veshje që kushtojnë mijëra euro, para në bankë sa të doni, ku i kanë gjetur këto para? Ku? Dhe bën mirë një që ka ardhur nga Amerika tani që flet shpeshherë në për portale, që ka hapur një parti të re dhe thotë që do arrestojnë gjithë ata, dhe bën mirë kur thotë që ku i gjejnë gjithë këto para këta? Ku i gjejnë? Normal, ku i gjejnë gjithë këto para? Sepse ja vjedhin popullit. Dhe populli vazhdon akoma të ngrë grushtat dhe të ngrë flamurin duke thënë përpara ti, përpara ky, përpara i tjetri. Dhe Shqipëria ka mbetur aty kur është me qindra vite, mijëra vite, aty ku është gjithmonë e fundit. Pra, nuk kisha folur deri tani për këtë, sepse ju e kuptoni që është tepër e vështirë të flasësh sot për këto argumenta, dhe është mirë ndonjëherë që të flasësh, sepse është e drejta e kujdo, por njëkohësisht edhe për të zgjuar mendimin, sepse nëse nuk zgjohet mendimi kolektiv, nuk shkohet asgjë kundi. Kështu që unë do të dëshiroja një komentin tuaj çfarë mendimi keni për këtë argument. Pra, çfarë mendimi keni për politikën, për politikat, për grupet që kanë qenë dhe ato që janë ndërtuar kohët e fundit. Mos kujtoni se atyre u intereson për juve. Mos kujtoni kështu.
Derisa ata të quhen politikan, kur nuk do ta mendojnë popullin, mendojnë vetëm për veten e tyre. Secili prej tyre është milioner. Dhe në qoftë se ata do të ishin njerëz të thjeshtë, ashtu si gjithë të tjerët, kuptohet 100 kilometra larg, s'ka nevojë që të flasim. Pra të gjithë e din, por të gjithë heshtim. Kalofshi një ditë këndshme dhe pres komentet tuaja. Ditën e mirë.